Megjithse Lulzim Basha dëgjoi këshillën e kryeministrit duke vrar atin e tij politik, Edi Rama zgjodhi të shmangte çdo koment për përjashtimin e ish kryeministri Sali Berisha nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Shefi i qeverisë doli para mediave me një tjetër lëkurë, atë të kryeministrit, që nuk flet për konflikte politike. Jeni kënaqur që zoti Lulzim Basha ka dëgjuar këshillën tuaj dhe ka vrar babain e tij politik? Partia Socialiste ka marrë një mandat të tretë për ta çuar Shqipërinë në një nivel tjetër. Dhe Partia Socialiste sot është në një moment jashtëzakonisht rëndësishëm të rrugëtimit saj. Ne jemi lart, ne jemi shumë përpara dhe ne nuk mund ndalojmë të kthejmë kokën mbrapa dhe ta ulim dhe poshtë për të parë se çfarë ndodh mbrapa. Rama tentoi të shmangte të gjitha pyetjet që lidheshin me vendimin e Lulzim Bashës, duke u treguar i kujdesshëm të përsërisë ftesën publike për bashkëpunim me të. Shiko, ne vim në këtë kuvend për mandatin ton tret me dorën e shtrirë. Kjo është diçka që unë kam thënë qysh në kryetherës, pa marrë parasysh se si do të shkonin zhvillimet brenda Partisë Demokratike, dhe dora është e shtrirë për të bashkëpunuar në funksion të vendit, funksion të interesave të njerëzve, në funksion të gjitha atyre borxheve që ne ja kemi popullit. Nga pozitat komode të mandatit të tretë, kryeministri u kërkoi edhe deputetëve të grupit të mos i bëjnë një hon deklaratave të Sali Berishës. Në mbledhjen e dyert të mbyllura, Edi Rama porositi deputetët e PS-s të injorojë deklaratat e ish kryeministrit, tashmë që e di se Berisha është opozita e tij vetme në parlament. Kush është e shkuara, mbetet në shkuara. Ne jemi ardhmja.